Shkollat e Tiranës, si dhe shumë shkollat e tjera në qytetet e tjera të Shqipërisë, janë në përfshirë prej javësh në zbatimin e projektit GROW me orën e futbolit gjatë edukimit fizik. Çfarë është ky projekt? Ndjekim kronikën dhe kthehemi në studio me dy futbollistë të famshëm shqiptar dhe tre fëmijë shumë interesant. Disa javësh në shkollat nënvjeçare të Tiranës dhe jo vetëm, nxënësit janë përfshirë në orën e futbollit gjatë edukimit fizik. Mësuesit e fizikulturës së bashku me koordinatorët e FSHF-s asistojnë klasat e para, të dyta dhe të treta gjatë një ore të plotë të fizikulturës, duke i nxitur fëmijët e vegjël që të luajnë futboll, këtë sport kaq popullor. Fillimisht nxënësit bën ushtrime në grupe si për djemt ashtu edhe për vajzat dhe më pas lëra të veçanta. Kjo është një nisme Federatës Shqiptare të Futbollit në bashkëpunim me UEFA-n dhe Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Çdo gjë bëhet me qëllim që fëmijët të jenë sa më afër sportit, duke ju larguar jetës sedentare. Së fundmi në Durrës në shkollën nënvjeçare Eftali Koçi startoi projekti që ngjalli një interes jo të vogël tek fëmijët, por edhe tek prindërit që janë njohur më parë nëpërmjet promovimit mediatik. Fillimisht fëmijëve ju prezantuan një nisme tillë në klasë, duke kryer një bashkëbisedim në lidhje me lojën e bukur të futbollit dhe ku duke qartë dëshira e madhe për të luajtur. Më pas fëmijët kaluan në fush, aty ku ju demonstruan disa ushtrime, si udhëheqje e topit dhe pasime. Pas përfundimit të ushtrimeve të gjithë së bashku, djemë dhe vajza, zhvilluan një lojë futbolli. Në aktivitet morën pjesë nxënësit e klasës së tretë, ku 10 ishin vajza dhe 15 djemë. Të gjithë u argëtuan dhe në fund shprehën dëshirën që ora e mësimit të zgjasë sa më shumë. Në të gjithë Shqipërinë janë mbi 200 shkolla që mendohet se do të përfshihen vetëm vitin e parë, ndërsa pritet që nisma të ketë ndikim afatgjatë, duke shtuar dëshirën për sport tek fëmijët sot, që do të jenë të rritur nesër, dhe pse jo të zbulojnë talentet e reja. Programi UEFA stimulon të gjitha vendet që bëjnë pjesë në të për të inkurajuar brezat fal platformave që zbatohen me standarde të unifikuara. Armenia, Irlanda e Veriut dhe Italia fituan medaljen e arit në vende që zbatuan më mirë projektin për vitin 2017, ndërsa çmimi nderon klubet më të mira. Prezantoj me njërë tëftuarit e tjerë të ditës së sotme, Alban Bushi, ish futbolisti kombëtarës dhe aktualisht mbështet projektin e FSHF-s për futbollin në shkollat nënvjeçare, që është projekti GROW. Mirëseerdhe Alban në studion e pasdite në Top Channel. Amelia Duqi është nxënëse, është tifoze e futbollit dhe është këtu në krahun tim dhe i pëlqen shumë të luajë futboll, apo jo Amelia? Po. Mirëseerdhe në pasdite. Mendel Sinemati, Mendel, mirëseerdhe edhe ai nxënës në klasën e parë, është tifoz futbolli, i pëlqen të luajë futboll, apo jo Mendel? Po. Mirëseerdhe. Gjithashtu në studio është Wesley Yzeiri. Wesley, në çfarë klase je ti? Në klasë të parë. Në klasë të parë. Dhe ti, dhe ty të pëlqen futbolli? Po, e kam të pëlqen. Ti do bësh komentator apo futbollist? Futbollist. Futbollist. Mirëseerdhe Wesley dhe Luan Pinari, ish futbollist. Mirëseerdhe Luan në studion e pasdites Top Channel. Ne të flasim pak për këtë projektin GROW dhe pastaj të kalojmë në bisedën tonë, të pyesim edhe fëmijët, po të pyesim edhe për dobit e futjes së futbollit si një disiplinë në shkollat tona. Alban, ç'është ky projekt? Projekti GROW është një projekt i financuar nga UEFA dhe Federata në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit ka bërë të mundur që në 700 shkolla që ka vendi jonë, në 200 shkolla aktualisht të bëj një orë në javë, orën e fizikulturës, ta bëj futboll si për femra dhe për meshkuj. Mendoj që në 3 vjetët e ardhshme, pra ky është një projekt 3 vjeçar, brenda 3 viteve do t'i bëj në 700 shkolla. Është diçka e mirë sepse i stimulon fëmijët në atë që ata kanë, pavarësisht se nuk është e mjaftueshme një orë, po si fillim një orë është mirë. Pastaj që të bësh futbollist sot nuk është që të bësh vetëm ato orë të fizikulturës, por janë dhe ato orë private që duhet të bësh gjatë gjithë kohës, domethënë ke lagje ose ke akademi e futbollit ose diku tjetër. Luan, kjo është një mënyrë për të zbuluar më shumë talente, që të kemi një të ardhme më të ndritur në futboll? Jo, është, kjo është një fillim i rrugës për të arritur deri në atë moment kur të zbulohen talentet. Impakti i parë është që t'i afrojmë fëmijët me sportin dhe konkretisht me lojën e bukur të futbollit, ku tashmë në vitet e fundit ka filluar të pëlqejet shumë, sidomos nga fëmijët e vegjël, si që kemi edhe këtu në studio, por edhe nga vajzat edhe nga djemë.
Kjo është gjëja e kryesore që bën ky projekt, është që siç e thash, të afroj fëmijët me futbollin, mos të ketë dallimin gjinore si vajza apo djem, ta luajnë të gjithë këtë lojë e bukur. Kjo në radhë parë kjo bëhet, siç e përmendet edhe Albani, që në shkolla është përhapur në katër zona për momentin, në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Shkodër, janë zona rajonale që janë të ndarë nga federata, dhe bëhet një orë mësimi në javë dhe është në formën e lojrave, të zbavitjeve, në mënyrë që fëmijët ta fillojnë edhe ato që janë pak skeptik, që nuk e pëlqejnë shumë këtë lojë, të afrohen sa më shumë, të hyjnë në zemër dhe më vonë me stërvitjen që mund bëjnë me programet që është ky program 3 vjeçar, mbas 3 vjetësh mund të dallojmë dhe kush është fëmijët edhe të zbulojmë ato talente që u përmendën në fillim. Si është dukur impakti në shkolla? Ju ka pëlqyer fëmijëve kjo gjë, ky projekt? Mendoj që po, është goxha, domethënë stimulus për fëmijët. Në të gjithë shkollat e vendit ne jemi në kontakt gjatë gjithë kohës me profesorat e fizikulturëve të shkollave. Kemi kontakt gjatë gjithë kohës me ata sepse ata japin një raport në fund të muajit që kush fëmijë duhet parë më me interes nga Federata Shqiptare e Futbollit për ta marrë dhe për ta aktivizuar në mosha të ndryshme në ekipet rajonale kur ne kemi, domethënë ekipet kombëtare. Kjo është diçka pozitive sepse ne jemi një vend i vogël dhe sigurisht edhe një talent, dy talente nxjerrim në një vit është goxha e madhe. Është goxha mirë për futbollin shqiptar. Jemi një vend që mbas vitit 90 çdo gjë u shkatërruan në Shqipëri. Aty ku ne kemi dalë, se un kam bërë vetë klasën sportive në lagjen e kombinatit, domethënë mbas klasës sportive që ne bënim 2 orë mësim, shkonim dhe luajmë pothuajse gjithë ditën futboll tek lagja. Tani këto gjëra mungojnë sepse ka qenë një sistem tjetër, dorë një sistem tjetër dhe mbas vitit 90 u shkatërrua gjithçka. Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë të mundur, momentalisht ka bërë 40 mini fusha futbolli për këta fëmijë të vegjël, që do të arrijnë 140 tjera dhe 100 tjera do të bëhen brenda një 3 vjeçari. Kjo është diçka e mirë sepse jep mundësinë fëmijëve që të luajnë, me dinë që futbolli tani për fëmijët është jashtëzakonisht i mirë. Nëse ti thuash një fëmijë që do të marrësh 10 në shkollë apo do të bësh një gol, ai do të thotë që do të bëj një gol. Unë jam shumë i bindur për këtë sepse un kam 3 vjet që merrem me fëmijët me mosha të ndryshme tek akademia e futbollit që punoj dhe e kam ndier vetë ndjej këtë tek fëmijët. Po nga bash mendoj që po bëhet një punë mirë dhe do të jetë efektive, mendoj. Po shtrojmë një rrugë në fakt për ta. Po shtrojmë një rrugë të cilën e kishim para viteve 90, na u prish, po e shtrojmë. Duhet pak durim, duhet pak kohë, po jemi në rrugë të mbarë. Dhe është për t'u theksuar fakti që është një projekt goxha i mirë, nga më të mirët që ka marrë Federata e Futbollit, sepse ka bërë një lobim shumë të mirë në UEFA, sepse jo të gjitha federatat e kanë këtë projekt. Plotësuam ato kriteri që u donin dhe mund me bërmësi që e morë. Wesley, me këja tifos? Në Real Madridin. Nuk kemi Interin? Ja. Shumë mirë. Po nga Real Madridit, kush pëlqen nga futbolistët? Ronaldo. Ronaldo, si gjithmonë. Ti tani do që të bësh futbolist si Ronaldo? Mhm. Bësh dot? Si thonë këta qunat? Luan kalçeto ti në kohën e lirë? Të qonë babi? Më përpa luaj, po tani s'ka ko dhe s'më qonë. Tani nuk ka ko babi, apo ti e shumë i zëmë mësime? Ja, kjo, s'ka ko babi. Kjo është ajo që ku ka të mirë në vedhe kjo ora mësimin në shkollë. Dhe kush kanë ko prindrit? Se jo të gjithë fëmijët kanë mundësi të stërviten në mënyrë individuale, apo në ekipe moshe që punojnë në për kalçeto që i marrin fushat me qera. Janë në këtu edhe për prindrit, edhe për fëmijët, është shumë herë më e letë që këtë orë mësimit ta bëjnë në shkollë. Duke e bërë në shkollë, ai dhe ai, atë mundësi që, siç e tha Wesley, me sinqeritet, sigurisht është kursim, me sinqeritet, tha që babi s'ka kohë të më çoj, ai mund të realizoj fare mirë në orën e mësimit, në orën e fizikulturës në shkollë. Mendel, po babi jot ka kohë që të çoj ti në kalçeto? Jo. Jo, asaj. Po ti ke qef që kjo ora e futbollit të bëhet në shkollë, apo jo? Po. Ke dëshirë. Kujt ke dëshirë ti të ngjash? Dajës. Kujt? Dajës. Dajës futbollist? Jo. Po mirë, nga futbolistët, kush të pëlqen mendet? Ti mua më the pak para se të filloni me misionin, që ti e tifoz me Kuksin. Po. Apo jo? Po. Po kush të pëlqen aty te Kuksi? Nuk ke një futbolist që të pëlqen që ti ngjash aty? Dhe do më thuash pak pse të pëlqen Kuksi? Mendet ka tur, po shindrojtur. Të pëlqen Kuksi se je nga Kuksi, apo jo? Apo se është skuadrë e fortë? Është skuadër e fortë. Po, doli kampion vjetë. Edhe doli kampion vjetë, a? Po. Po, nga skuadrat e huaja, Mendel, kush të pëlqen? Real Madrid. Real Madridit, me siguri Cristiano të pëlqen aty, a? Po. Do të bësh futbolist kur të rritesh? Ose futbolist, ose inxhinier.
Shumë mirë. Një nga të dy, apo mund të bësh dhe inxhinier dhe futbollist, apo jo? Ka dhe kështu? Po, sigurisht që ka. Janë të bashkangjitura, sidomos shkolla dhe bashkë me stërvitje me këto moshat e vogla, duhet të jemi ne kemi edhe jo kriter, po është diçka që edhe ndihmojmë dhe prindërit se ka shumë fëmijë që duke ardhur në stërvitje, duke marrë me futboll, ndoshta lënë pas dore dhe mësime. Kjo duhet të jetë bashkangjitur edhe me trajnerët dhe me mësuesit që këto bëjnë që të jetë edhe notat e mira duhet të jenë koherent me stërvitjen që ato bëjnë që të gjitha të bëhet, siç është në rastin që të bëhet edhe inxhinier edhe një futbollist i mirë. Amelia, ty të pëlqen shumë futbolli? Po. Po pse të pëlqen futbolli dhe nuk të pëlqen baleti për shembull? Se vajzave i pëlqen baleti. Ma të dyja më pëlqen. Edhe baleti dhe futbolli. Po me kë je tifoze, Amelia? Cila nga skuadrat pëlqen më shumë? Shqipëria, ti je me kombëtaren, po nga futbolistët, shumë mirë. Lorikcana. Ngelemi prapë të kombëtarja. Tani ti kur të rritesh, do bësh futboliste? Vërtet? Po me këtë do lozësh? Me këtë do luash ti? Nuk di të ma thuash. Nuk e di, si ka që reagimi vajzave, se janë pak më të ralla, do më dhjetë që qunat janë më të prirur për të luajtur futbol, po... Vajzat janë pak më tralla, edhe pse tani janë shtuar shumë ato që... Janë shtuar, unë kam dhe stërvitje që edhe moshat vogla, janë afruar dhe vajza. Ti merresh me moshat, ke dhe vajza në stërvitje? Po, pa tjetër, kam një vajzë, po e përmend dhe imin, është quhet Bora, është bashkë me vllajin. Është shumë herë më e mirë se vllajve. Dhe që kështu ka një... Mos në dëgjoj vllajt. Jo, ka një ego, ka një dëshirë për të luajtur, është për të admiruar. Është për të përmendë edhe impakti që pjesëmarrja e kombëtarëve shqiptare në Europian i ka dhënë një plus shumë të madhë që fëmijët të gjithë të dëshurojnë futbolit dhe të afrohen shumë të ky sport. Dhe mendoj që ka shumë kërkesa që fëmijët të merren, sidomos me sportin e futbolit. Kur, si që është rasin konkret Amelia, kemi dhe shumë vajza që dëshurojnë të vinë, po janë fillim, kemi dhe disa vajza, unë stërvizë disa vajza që janë në moshë pak më të madhe se Amelia, që stepen si dhe ju vinë të zorë që të afroshin dhe të stërvitin. Se në deri në farë moshe, deri në moshën 12 vjeç, fare mirë mund të stërviten si djemë dhe vajza bashkë, pa dalim në gjinje. Deri në moshën 12 vjeç mund të stërviten të dyja, po përsa i përket forcës fizike, nuk ka diferencë? Në këtë pjesë? Deri në atë moshë nuk ka diferencë. Nuk ka? Jo, nuk është shumë e ndjeshme. Se normalisht që çunat janë paksa, po deri në atë moshë nuk është shumë e ndjeshme dhe nuk është se i krijon probleme. Po futbolli i ndihmon shumë fëmijët të heqin datë ndrojtjen, të bëhen pak më social. Të shoqërizohen. Po patjetër që ka një ndikim social tek fëmijët, sepse është një lojë që zhvillohet në grup, që zhvillohet në grup, është një lojë që një lojë që të kënaq, një lojë që e rrit fëmijën në çdo aspekt, një lojë që forcon muskujt, forcon zemrën, kryon një imunitet kundrejt lodhjes, pra ka vetëm të mira futbolit, dhe është diçka e mirë. Unë flasë, sepse gjithmonë kujtoja të fëmirin time kur luani futbol, dhe më sënë, gjdo palat, mbra palatit, u lunë të futbol, dhe më sënë. Kishtë atë sheshin e lagjës? Kishtë atë sheshin e barit, dhe u lunë të futbol, lunë të futbol, dhe kjo është shumë rëndësishme, bile një thënje e Johan Cruyffit madhë, që më sënë, unë kam gjithmonë në mëndje, thot që deri në moshën 12 vjeç bëja 4-5 orë në javë stërvitje tek Ajaksi. Kurse ke lagja, luaja 2-3 orë në ditë. Dhe kush më bëri futbollist, ota Ajaksi apo lagja? Më thënë është një... Thënë lagja është aje që të bën futbollist. Unë mendoj që pavarësirë se ne kemi akademira futbolli, vinë stërvit, dhe më thënë fëmijet stërvitën një orë gjysë, nuk të bën futbollist vetëm ajo një orë gjysë. Duhet luaj ke lagja pa tjetër të mbushë ato orët. Pa tjetër sepse të ndimon shumë, se ke lagja luan me koke hyrja, luan 2-2, 3-3, 4-4, ka merë atë egon, atë grindë, në më thënë, ka shumë gjera të mira që i merë tek lagja, që nuk i merë tek akademia, sepse në akademi ti një orë gjysë tërvitesh në këtë moshë. Pastaj, ku kalon moshën 7-18 vjetë që vinë profesionizëm, atër e normal që do vazhdosh një program profesionisëm në klubet ku ti e aktual. Luan, si dalojmë që vajza ose djali ka talent, ka brumë për të bërë nesër një futbolist? Në momentet e para, në moshët e 6 vjetë, 7 vjetë, apo 8 vjetë, unë e thashë që futboli është që të bësh stërvitje, të arktohen fëmijët që të kenë një impakt pozitiv me lojën e sportit dhe të largohen nga ato gjërat të... Jo shumë të mira, nga smartphone-ët, nga tabletët. Sigurisht që janë shumë të dëmshëm. Me kalimin e moshë, jo më kotë përmenda dhe moshën 12-13 vjetë, aty fillon dhe gjithë se cili, gjithdo fëmijë të regon atë shfaqë ato cilësitë e mira që ka, teknike, apo dhe mënyrën se si komunikon me shokët, me pjesën tjetër të ekipit, dhe aty pasaj hyjë ndorë një rol që duhet një profesionist i mirëfilt, që ta filloj dhe ta studioj atë fëmijë, se si luan, se qatë cilësitë teknike ka, dhe filloj që bëhet ajë dalimi, që këj fëmijë ka prire për të ecur më mirë dhe të bëhet një litari mirë,
por jo gjithmonë që të gjithë fëmijët do të kenë ato cilësi. Dhe këtu fillon të dallohet që duhet edhe ato fëmijë që s'kan ato cilësi nuk duhet ti previm atë hovin, atë dëshirën për të marrë me sport. Do të vazhdoj puna me ato, por pastaj me kalimin e kohës fillon ajo hym tek ai sistemi piramidal që është baza e madhe që ka shumë derisa të arrim në majë dhe të dalin ato talenta. Aty pastaj hyn puna profesioniste për t'i dalluar dhe për t'i zgjedhur ato lojtarë që mund të bëhen edhe me të vërtetë shumë mirë. Ne mbi tavolinën e emisionit sot kemi dy bluza. Unë do doja që ti tregoja dhe ju të më thoni janë të ndara për vajza dhe për djema apo mund t'i veshë vetë? Jo, unë kam theksuar shpesh që janë të jo, vajzat e djemt janë të një lloj. Jo, mendova se ishin të ndara bluzat për shkak të ngjyrave. Kjo është një nga pikat e programit që si djemt dhe vajzat janë të barabartë. Të mos ndihen ndryshe. Atëherë kemi bluzat. Gjithmonë vajzat tundohen nga ngjyra portokallia. Nga portokallia, ëh? Si thua media? Pëlqen jeshile? E ndrove pastaj morë jeshile. Kemi dhe bluzën jeshile. Pak më tutje. Ja t'ja tregojmë dhe këtë. Kjo është problem kur ndahen që bëhet ora mësimi dhe është problem se disa pëlqen jeshilen, disa pëlqen portokallin, por aty është më e bukura dhe gjithë cilët ja lejojmë fëmijëve që të zgjedhin ngjyrën që do. Okej, e kemi këtë mundësi. Sa kohë do të vazhdoj projekti? Projekti është 3 vjeçar. 3 vjeçar. Nga UEFA, mendoj që mbas 3 vjetëve nëse shkon çdo gjë okay dhe mund. Do të përfshin 700 shkolla, më the? 700 shkolla ka vendi komplet, 200 shkolla janë përfshirë aktualisht. Ju synoni të gjithë territorin. Mendoj që do të bëhet bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, sepse edhe profesorët e fizikulturëve që do të bëjnë këto lëndë sportive duhet të jenë të kualifikuar, që federata, do të thonë, po i merr të gjitha masat që ata të bëjnë një mësim sa më të mirë, sepse mund të bësh mësim jo shtërviti, po duhet dish çfarë të bësh. Domethënë po i merr masat për këtë gjë. Është ndarë dhe programet nga ana e federatës në përshkolla, se gjithmonë është një bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Dhe ato, si që përmendë Albani, ato mësus fisurture të jenë të gjithë të bëjnë atë program që është i miratuar nga UEFA dhe nga Federata Shqiptare e Futbolit. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e pasdite në Top Channel, falenderoj veçanërisht Weslin, Mendel dhe Amelia që ishin këtu me mua dhe unë ju uroj gjithë mirat dhe suksese, pse jo të bëni futbolist që të tre, shkojmë në publicitet.